Zoti Kryeministre, për të rikthyer te 6 dhjetori, ju tha që janë masat e sigurisë të vendosura nga Brukseli, por nga ana tjetër... janë masat e sigurisë të bazuara në kritere dhe në standarde që do t'i garantojë çdo vend që merr përsipër të mikpres një summit të këtyre përmasave. Dhe natyrisht që këto janë të bazuara në kërkesat që kanë ata cilët vinë këtu dhe organizojnë këtu summitin, sepse këtë summit organizon Këshilli Evropian, nuk organizon Shqipëria. Shqipëria është mbështetëse dhe është mikpritëse e këtij summiti. Por nga ana tjetër, opozita është vendosur që protestën ta zhvillojë përpara godinës së qeverisë. Në rast se asnjëra nga palët nuk do të rriqet, si do shkojë? Këtu nuk ka palë që të rriqen ose nuk të rriqen. Këtu ka një aktivitet që është aktiviteti më i rëndësishëm në historinë e marrëdhënieve ndërkombëtare të Republikës së Shqipërisë apo të Shqipërisë para se të bëhet Republikë. Nuk ka ndodhur kurrë që në Shqipëri të zbres i gjithë kontinenti në shprehje të qartë respekti për Shqipërinë dhe në mbështetje të asaj linje tani më të kristalizuar që e sheh Shqipërinë si një faktor kyç në rajon dhe për shkak të rajonit në funksion të Evropës. Këto pastaj historitë e 1912-s që vazhdojnë dhe tirren, këto janë çështje që për fat keq ne nuk i shmangim dot, por nga ana tjetër nuk mund ta marrin dot peng as Shqipërinë dhe aq më pak një summit të këtyre përmasave. Kështu që kjo nuk është çështje palësh që tërhiqen ose nuk tërhiqen. Ky nuk është një vendim i qeverisë shqiptare. Këtu hyn në fush siguria e summitit dhe garantimi i të gjithë masave të kërkuara të sigurisë për të gjithë liderët dhe delegacionet e mbarë Evropës. Çfarë lidhje ka kjo këtu me Muin dhe me Halilin? Unë nuk shoh lidhje.